që po kam 10 milionës pa asnjë ngjarje, pa asnjë ngjarje të rëndësishme në kurrizë të tyre. Mirë, për te gjithë këti lulëzimit të Shqipërisë. Për te gjithë këti? Për te të gjithë. Për te të gjithë. Pse këtë duhet a likemi? Pse këtë duhet a likemi dhe duhet të merkemi me ca cicë smice? Po ku shë anë cicë smice? Me halin e lullit, apo me halin e dikur tjetë, me në zgjën gjurë në përbashkë, me njëri tjetë, duhet të përkasim të Shqipërisë të Shqipërisë. Të kishte kurajon të ngritë gjithë popullin. Mua pëlqen argumenti i qeverisë, i Partisë Socialiste, që e gjithë kjo që ndodhë në parlament, është e bën Berisha. E, po prava i qoftë i Berishës, mu. Kështë që ka kokra i burit, mu. Nëse dishim që ka pasajin nga që i fort kë. Si me ke 32 vjetë këtu që qasë të ka bërë, se si me i fort. I burë të vjetë. Po se dite që atë bërë 96, se dite që atë bërë 97, që atë bërë 98, i dite këtë gjëra që atë bërë, i dite. Pa i ka bërë. Po dakord, po, po, le ta marrë këtë. Gërdecin e bërja, 21 janarin e bërja, prokurorisa i thoshte ai që s'e zbaton të gjëra. Ku i fort është, po se s'e ka i fort politikisht, po ka bërë gjithë këto gjëra. I ka bërë, po vazhdon vetë i fort. Vazhdon të bëj prap. Çfarë është kjo? Çfarë është kjo në raport me çka ka pas bërë për parazë? Oni dy shashka në parlament. Qeni zero me xhuf, që një plak 80 vjeç që ne ka 2 vjet që ju si on verdall. Jo, si po dënë, nuk ka si ata se ne vazhdojmë mesin përpara. E kuptoni apo jo? Ne vazhdojmë mesin përpara. Ju bëni një reklamë disa liberishë, s'më thon vërtetën. Po i bëni i kokë reklame, e kupton se, benon, vjen keqë, se nuk është e jote kë, është strategji e PR-it Partisë Socialiste, për fatin e keqë, nuk e kanë menu mirë ato burrat. Që të thushti tani sot, je mazhorancë që kënë dorë polici, ushtri, gjykatë, dreqin e të binë, s'keni gjë edhe patronazhi, që s'keni ndorë, dhe ju vika vërdalë dhe juve një plakë 80 vjeqë, po, e kuptoni ju bërë po, që të ushtrinë, po, shplakë mordja, po, shplakë mordja, po, shplakë mordja, po, ju hëngër drejtë që mund mazhorancë, mund vota që keni, se që keni të zero. Atere do ishim në një monarki, atere do ishim një sistem diktatorial, e që se ne do shfrytëzonim gjitha këto, po, para drejtësi se qënë tjetër gjë, dhe i është para drejtësis. Ja kaqës. Ai është para drejtësisë. Pra drejtësia ka vepruar dhe unë uroj shumë që të ketë zemër dhe ta çojë deri në fund të çështjes që di se si u vërdau mazhoranca e madhe, e kupton këtë mall, kemi përsipër të zgjidhë gjithë problemet e botës, e kupton, dhe vjen i plak 80 vjeç që pas ka vahallët e veta që i zgjidhë në parlament, e kupton? Tash nuk është se zgjidhë gjë, ai prapë një me veten e vet më ato, se ne nuk na bën gjë. Vetëm japin imazhin e keq. Ose pastaj në çfarë kështu si thoni ju, se ali bëri një gjë kokra i burrit atë. Po i bëni nerë, ju me fjallë tuja po thënë, jemi të mirë. Po pse ju sa herë, psa herë i qepe një Edi Ramës për shdoj gjithë thoni, nuk i bëni publicitet, Unë Edi Ramën e vërësoj për kokën e burit, po të shikë, kur gjerë ndodhë për merit apo për fajtë të dikuj, duhet i themi. Për kokën burit, a i se zotron, duhet i themi. Jo, më pa tjetër. Kur ndodh ndodh. Tash ti, ai ishin jam i lirë vëllai, e them edhe ti që ti nga grupi parlamentar, au po ja shtuan nga grupi parlamentar se li Berisha dhe Ngeli vetëm. Po bëni një gaf pa pa. Ngeli vetëm grup parlamentar, sot ka të rregjur 40 deputetë grupi parlamentar, po sigurisht që ka edhe peshën e kohë që kërkon ai bën ne këtë gjë atje, po vetë për veten e tij. Se nuk i lejoni komisionet ju. Apo pse? Sepse keni frikë.